Pashortja Lena, djali Noni, bija Lula, vëllezrit Zefi, Ndreka, motrat Grosha dhe Shasha, kunata Pashka, Licia dhe Dranja, Reja Liza, nipat Iliri, Martini, Antoni, Mbesat Vetonja, Adriana, Selvia, Olita, si dhe Kristina dhe mbar farefisi Ivezaj, lajmërojnë mbar komunitetin shqiptar se në datën 3 korrik 2019, ndrojet në moshën 85 vjeçare, Vasel Pashko Ivezaj, i cili u varros në datën 6 korrik në Malësi. Familja e të ndjerit Vasel në Michigan e qet hatrin ditën e diel në datën 28 korrik nga ora 10 e mëngjesit deri në orën 4 pasdite në kishën katolike të Shëmpalit në Rochester Hills. Shpirti i tij u pref në paqe.